Presidenti i Rusis Vladimir Putin ka urdhëruar forcat ruse të parandalimit bërthamortje në gatishmëritë të lartë. Masa sipas Kremlinit vjen si përgjigje ndaj retorikës armiqësore të zyrtarëve të lartë të NATO-s. Vendimi i presidentit Putin vjen pasi Ukraina ka rënë dakord që të negociojë me delegacionin rus në Bielorusi për t'i dhënë një zgjidhje konfliktit të ashpër në vend. Kremlini ka deklaruar se delegacioni rus po shkon në Minsk dhe një ndihmës i presidentit Putin shtoi se çdo orë është një jetë e shpëtuar. Sekretari shtypi të presidentit rus Dmitri Peskov vuri në duke se pranimi të ofertës nga Kievi për të biseduar në Bielorusi i parapriu një bisedë telefonike me disë presidentit Bielorus Aleksandr Lukashenko me homologun e ti Ukrainas Volodymyr Zelensky gjatë paradites të së dielës. Një delegacion rus me në krye zëdhënësin e Putinit mbërriti në Bielorusi, por pala Ukraina se nuk ra dakord për të ulur në tryez. Lukashenko i tha Moskës që të mos është vendos delegacionin pasi mori sinjale nga Zelenski se mund të ulej në tryezën e dialogut në Bielorusi. Kujtojmë që më herët Ukraina refuzoi të takoj me delegacionin rus në Gomel të Bielorusis për shkak të lidhjeve të vendit me Moskën dhe sugjeroi që bisedimet të mbahen në Stamboll, Budapest, Varshavë apo Vjenë, të cilat si pas ti janë vende neutrale. Bisedimet mund t'i japin fund situatës kaotike që është krijuar në Ukrainë, pasi Rusia nisi sulme ndaj bazave ushtarake të Kievit të njëjtën e kaluar, e cila shkaktoi dhe vdekjen e disa civilve.